Për shembull, ju e rekomandoni si pediatër, edhe prindrit të cilët vinë shumë shpesh dhe kanë kontakt me juve, ju keni pacientuaj të rregull, nëse brenda vitit 2 herë, 3 herë, 4 herë së murën, a i rekomandohen të këtë rast, me thonë, fëmija juaj ka një imunitet do, rekomandohen një vakcinë e gripit? Pa tjetër, dhe më thonë, por për me përsaktu, dhe më thonë, imuniteti në faktikisht nuk është bazë vetëm ajo se sa shpesh së muhen, sepse mund të së muhen, por ta kaluj në formë të letë. Dhe më thëmë, për ndryshet, dhe më thëmë, fëmit me imunitet kompromitum, dhe më thëmë, ose imunodeficiensa, dhe më thëmë, jam pak kategori tjetër, dhe më thëmë, e cila kërkon një diagnostifikim tjetër në aspektin imunologik, dhe më thëmë, apo fëmit që janë të diagnostifikuar me smundje kronike, dhe më thëmë, pa tjetër që rekomendohet. E qka i shkaktojnë, doktoresh, këto viruset, këto influenze në cilën përflasim, në cilët janë shkaktarët? Shkaktari është virusi influences, dhe më thënë influenza, dhe më thënë është ato që i përmendë, dhe më thënë, ndërsa, dhe më thënë, se si manifestohet, apo si infektohet, dhe më thënë, është smundje shumë gjitëse, edhe, dhe më thënë, ju keni pas kontakt, dhe më thënë, ti pas ke qenë me simptoma, dhe më thënë, ti mund është me pritë në brenda 1-3 ditëve me të paracit simptomet. Dhe më thënë, ka një, dhe më thënë, periudhë shumë të shkurt ne i themi të inkubacionit, dhe më thënë, prej kontaktit. Personi mundet me qenë edhe asimptomatik, i infektuar, ose të ketë, dhe më thënë, simptomat të leta, por që është kontagios për të tjerët. Dhe më thënë, dhe se si infektomi, dhe më thënë, është kur flasim, që isim spërkla, dhe më thënë, të ajrit, ose qërish në kolitje dhe të shtitje, dhe më thënë, është paka shumë si COVID-i, dhe më thënë, këto të sharkullojnë, edhe, dhe më thënë, ne i inhalojmë, i thithim, dhe më thënë, ato. Përveç, dhe më thënë, kjo është rruga e ajrit, dhe më thënë, është rruga më e shpesht, për ndryshe, dhe më thënë, me anë të gjësendeve të kontaminuara, për shembull, prekim hundët, prekum telefonin, tavolinën, dorezat e derës, dhe më thënë, e kështu më radhë, dhe më thënë, dhe apo faculeta hudhja atyve, dhe ne, dhe më thënë, prekim ato gjësendet të kontaminuara, dhe me to pasaj përsëri prekim, dhe më thënë, hundën, ose sytë, ose, dhe më thënë, gojen. Apo dhe përmes, dhe më thënë, lugës, për shembull, të një personi që është infektuar, dhe më thënë, ushqehet personi tjetër, që mund të ndodhë, për shembull, në kopshte, apo biberonet, dhe më thënë që ata mund t'i shkëmbejnë me njëri tjetërin, lodrat e kështu më radhë. Dhe më thënë, është shumë kontaginose, dhe më thënë, edhe përhapja është shumë e shpejt, dhe më thënë, ku periudha inkubacionit pra është 1-3 ditë, zakonisht.